Selam aleikum, hoxhë i nderuar. Allahu të shpërbleft të gjithë ata që na ndjekin në rrjetet sociale dhe të gjithë vllaznia që prezantojnë këtu në mesxhid, ju njoftojmë se ligjërata e së shtunës gjatë Ramazanit nuk do të mbahet dhe ne do të vazhdojmë me nga një pyetje çdo natë pas katër rekateve të taravive. Pyetja në vazhdim është kush lirohet nga agjërimi dhe kur? Allahu ju nderoftë. Selamu alejkum rahmetullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah. Assalatu wassalamu ala rasulillah. Nga agjërimi parimisht lirohen 5 kategori të njerëzve. Një, ata të cilët janë të smurë. 2. Ata të cilët janë udhëtarë. 3. Gratë të cilat janë shtatzane dhe kanë frikë për fëmijën e tyre. 4. Gratë që i ushqejnë fëmijët e tyre me qumësht gjirit dhe kanë frikë se pakësohet qumështi i tyre dhe pleqtë të moshës së shtyrë, veç se kanë shumë vjet, pa konë smur, pa kurgjo, por janë shumë të vjetër sa që nuk mujnë me net pa hangër, jo që janë smur, kurgjo, po s'un e përballon organizmi i tyre me net pa hangër dhe pa pi. Këto janë pesë kategori kryesore të cilat lirohen prej agjërimit, nuk e kanë obligim me agjëru. Dhe secila prej kategorive e ka dispozitën e vet, kur njeriu bën pjesë në atë kategori. Dhe secila prej tyre pastaj e ka formën e shpagimit, veç e veç. I smuri është ai i cili e ndien në veten e vet, vet e din, ai vet e nin se agjërimi po e dëmton. Ose i thot mjeku i besueshëm musliman se me qëtë smundje që e ki ti, agjërimi të dëmton. Thënë, ky bën pjesë te ata të cilët janë smut. Dhe vetë vetes që ia jep dispozitën është më e vlefshme se sa ajo që ta jep mjeku. Më e vlefshme është me vlerësue veten secili për veti, real, me iman, me sinqeritet, se mund ose nuk mundet me agjëru. Secili e din veten e njeh veten ma mirë se çdokush. Thotë Allahu subhanahu wa taala në Kur'an: Belil insanu ala nafsihi basira. Njeriu e njeh veten e vet mirë. Nëse e sheh se agjërimi po të dëmton, është i smut, lejohet, lirohet prej agjërimit. Nëse mjeku i besueshëm i thotë, nga ajo që e dimë na nga dituria e mjekësisë, me qëtë lloj problemi agjërimi e vështirëson shëndetin ose e vonon shërimin, ky lirohet, ka të drejtë mos me agjëru. Pastaj kompenzimi për këtë është dy mënyra. Nëse sëmundja e tij është e vazhdueshme, që i thonë këta kronike, dhe që nuk pritet me u përmirësu, personi në fjalë paguan për çdo ditë nga një ushqim, nëse ka mundësi materiale. Nëse edhe mundësi materiale s'ka, kurgjo kërkujna. La yukellifu Allahu nefsen illa wus'aha. Nuk e ngarkon Allahu kërkon përtej mundësive që i ka. Kjo sa i përket smurit. Nëse smundja e tij mendohet se shërohet, ky kur të shërohet do të me i kompenzue qaq ditë sa i ka humb. Pra nuk lejohet me i pagu nëse mendohet dhe pritet që smundja e tij përmirësohet, Kurse nëse mendohet dhe nuk pritet që sëmundja e tij përmirësohet, duhet me pagu nëse ka mundësi. Qysh me vërtetu a përmirësohet a s'përmirësohet sëmundja e tij? Në aspektin e mjekëve të cilët kanë dituri, ata kanë përvojë dhe e dinë me një saktësi të naltë se kjo sëmundje përmirësohet ose jo. Kurse personi vetë e din vetëm nëse është ma i vjetër, zakonisht ka pleqnia sëmundjet nuk pritet me shku tu përmirësu, po pritet me shku tu rënu. Nëse e vërteton vetë se sëmundja po shkon tu vështirësu, ose nëse i thotë mjeku se kjo sëmundje qështu duhet mu majtë se ndryshe nuk shkon ka përmirësimi, ky person e pagun për shkak se nuk vijnë ditë ma të mira për të me agjëru se këto dita që i ka pas. I dyti është udhëtari. Udhëtar është çdokush që niset prej venit vet për me shkue me një ven në të cilin veten nuk e nin se është i qati veni. Ky është udhëtar. Për shkak se ai që në qatë rrethinë në cilën nihet sikur me kon i atij veni nuk është udhëtar. Kushdo që merr rrugë dhe ku shkon qatje Në atë venin në cilin shkon, nuk nihet sikur është i atij veni, po e nin veten sikur i huji, edhe këtë ma mirë se e din personi që udhëton nuk e din kërkush, llogaritet udhëtar dhe gjatë kësaj rrugë, gjatë rrugës lejohet me mos me agjëru. Por, një çështje këtu është shumë me rëndësi, se nuk lejohet me prish agjërimin tu kon ke hala në shpi. Shpesh njerëzit kanë me udhëtu ka dreka, s'çohen n'syfyr qatë natë hiç, kjo gabim. Kjo do të me çu n'syfyr e me fillu agjërimin, tek masi të niset prej udhëtimit edhe të kalon vendbanimin e vet, atëherë ka drejt me hangër për shkak se është udhëtar. Edhe kur kthehet, nëse kthehet prej udhëtimit para drekës, nuk lejohet me hangër ma deri në aksham, edhe pse ka hangër para drekës. Nëse kthehet te shtëpia para ikindisë, nuk lejohet më me hangër deri në aksham, me thonë që unë s'e kam agjëru ditën, s'e ke agjëru vetëm se kur vesh te shtëpia ma s'ki drejt me hangër. Domethonë udhëtari nuk e ni, nuk han para se mu nis, edhe kur të kthehet te shtëpia vet nuk han. Kur ka drejt me hangër vetëm në kohën kur është duke udhëtu. Kategoria e tretë, gratë të cilat janë në periudhën e shtatzanisë ose në periudhën që ushqejnë fëmijët e tyre me qumësht gjiri. Të dy këto kategori sipas mendimit vet vendosin. Nëse ka frikë vet nona, pa i thonë kërkush hiç, as ka nevojë me thonë mjeku, as ka nevojë me thonë eksperti, as burri vet, as kërkush hiç. Nëse nona me sinqeritet ka frikë se fëmija ndoshta dëmtohet, nuk agjëron. Gjatë shtatzanisë. Edhe nëse ka frikë që ushqimi i paksohet dhe dëmtohet për shkak të paksimit të ushqimit, nuk agjëron. Vet e jep fetvan për vete. Nëse ka frikë, kusht është me pas frikë, kjo me pas frikë, përnjëme kam frikë se s'e di a zhvillohet mirë fëmija në bark a jo, han. Kam frikë nuk e di a po ngihet mirë a jo, han. Dhe forma e kompenzimit kësaj është dy, dijetarët janë nda n'dy mendime, një mendim thonë, i kompenzon masi të kalon shtazania dhe gjidhanja, një mendim tjetër thonë meqë çështja mund mu vështirësu edhe vijnë shtazani pas shtazanie, gjidhanje mas gjidhanje, edhe të bëhen bëmakia 10 ose 20 Ramazana, kështu, secilin kohë që e ka hjekën, sikur secila ditë që ka shkue, e pagun një ushqim për të varfrit, nëse ka, nëse s'ka, kurgjë kërkuj. La jukellifu Allahu nefsen illa vus'aha. Kërkon Allahu nuk e ngarkon përtej mundësive që i ka pas. Dhe kategoria e fundit, ose kategoria e pestë, janë pleqt të cilët janë të shtyrë në moshë. Pleqt të cilët janë shtyrë në moshë, është lehtë m'i dallue me dy mënyra. Mënyra e parë, si mos t'i vijnë mirë me thonë plak, ai s'o plak. Se kështu me thonë jo plak, thot jo, knena për agjërim, thot po, ja. A je plak a jo? Nëse pajtohet, është plak. Sa është plaku që lejohet me agjëru edhe mos me agjëru edhe pa kon i smut. Është çdo i vjetër i cili s'mundet me përballu urinë, veç s'mund me nejt unt. Për shkak se një thonje që thuhet plaku është si fëmija në disa çështje është e vërtetë. Fëmija hiç nuk është i smut, po s'e ka obligim me agjëru. Pse? Se s'mundet me nejt pa hangër, ja lyp shpesh me hangër bukë me pi ujë. Edhe plaku i cili ka kalue pleqnien e fellë, edhe nëse hiç s'është i smut, asnjë smundje s'e ka, po s'rrin pa hangër, lejohet mos me hangër. Dhe nëse ka mundësi gjithashtu me shpague çdo ditë nga një ushqim për të varfurit, e pagun. Nëse s'ka, s'ka. La yukellifu Allahu nefsen illa wusaha. Nuk e ngarkon Allahu kërkon përtej mundësive që i ka. Pra kategoritë kryesore të cilat lejohen ose lirohen prej agjërimit janë i smuri, udhëtari, Gruaja shtatzënë, gruaja e cila e ushqen fëmijën e vet me qumështin e vet, edhe i moshumi i cili ka shkuar në pleqni të thellë dhe veç s'un e përballon urinë, ndoshta hiç s'ka ndonjë sëmundje po s'un e përballon urinë, kushdo që është në këto kategori lejohet me e hangër Ramazanin. Pastaj, nëse i përmirësohet gjendja, i jepet mundësia me i kompenzue qaq ditë sa i ka lon, i ka hangër, i kompenzon. Nëse s'i jepet mundësia, pagun për çdo ditë nga një ushqim për të varfër. Nëse edhe këto s'e ka mundësi materiale, nuk e ngarkon Allahu kërkon përtej mundësive. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu li kulli dhanbin innahu huwal ghafur.